Qeveria ka shpallur 18 zona të reja ku do të ndërtohen objekte për strehimin e banorëve që u prekën nga tërmeti 26 nëntorit. Ministri i Rindërtimit Arben Ametaj në një konferencë për shtyp evidentoi zonat ku 9 prej tyre janë në qarkun e Tiranës. Të tjerat janë shtrirë në të gjitha njësitë e prekura nga tërmeti. Vendimi i parë është për shpalljen e zonës së re për zhvillim në njësinë administrative Shijak dhe caktimi i fondit shqiptar të zhvillimit si njësi zbatuese. Zona e dytë është në njësinë administrative Bashkia Kurbin, pra në njësinë administrative Laç Bashkia Kurbin, njësia administrative Thuman Bashkia Kruj, Bashkin Kurbin kemi sërish një zonë tjetër, pra po në njësinë administrative Laç, në Bashkin Kruj kemi shpalljen e dy zonave. Në Bashkin Durrës kemi shpalljen e një zone dhe sërish caktimi i fondit shqiptar të zhvillimit si njësi zbatuese. Në Bashkin Vor kemi caktimin e një zone, në Bashkin Kavaj kemi caktimin e një zone. Më tej ministri bëri apel qytetarëve që të aplikojnë në sistemin online me qëllim mbledhjen e saktë të dhënave. Sipas tij, deri më tani në të gjitha bashkitë e prekura kanë aplikuar 200 familje. Dashur qytetar, ju lutem aplikoni sa më shpejt. Ktu nuk bëhet fjala për të ndërtuar shkel e shko, por duhet ndërtuar mbi bazën e procedurave, mbi bazën e ligjit, duke zbatuar të gjitha kriteret dhe standardet bashkohore, duke përfshirë e theksuar ato antisizmike. Paralelisht me këtë proces, ministri informoi se këtë të premte është hapur gara për modelin e shtëpive që do të ndërtohet, proces i cili mbyllet në datën 6 shkurt. Enti Kombëtar i Banesave të Republikës së Shqipërisë ka hapur garën për modelet e shtëpive, pra njësive individuale. Sot që jemi duke folur, deri në mbyllje të orarit zyrtar, firmoset kontrata për hartimin e modeleve. Dhe në datën 6 shkurt, do të kemi modelet të cilat njësitë zbatuese, që është fondi shqiptar i zhvillimit, dhe Bashkia e Tiranës, me njëherë, pra disa ditë pas datës 6, pasi të vlerësohen, do të filloj një proces i hapur ligjor zbatimi. Si pas procedurave të deklaruara nga ministri, pas 6 shkurtit pritet të nisë puna në teren për ndërtimin e banesave.